Çipri, duat et edeceğim. Të dashur miq, jam i lumtur dhe kënaqur që ndodhem sot para jush në këtë manifestim madhështor kuqezi. Vi këtu për para jush, pasi fitore të titullit, kampion ndërkombëtar. Për vetëm para 3 ditësh. Dëshiroj që këtë fitore, t'ja dedikoj kësaj ditë të shenjtë, 2 marsit, ditës bashkëlirjes kombëtare. Edhe pse nuk kam lindur këtu, zemra ime është vetëm kuqezi. Zemra ime rre për këtë vend të mrekullueshëm. Faleminderit. Zemra ime rre për këtë vend të mrekullueshëm, që nuk duhet ta lëmë të shpopullohet. Zemra ime rre për këtë rini, që duhet të ndërtojë të ardhmen e saj këtu, në atdhën tonë. Shqiponia duhet të kthehet e të jetojë në folën e tyre. Sot është dita e shqiponjave që formojnë Beslidhjen Kuqezi. I ftoj të gjithë shqiptarët anë mban botës, të bashkohen Beslidhjes tonë Kuqezi. Betejë për Kushtetutën është betejë të gjithëve, është betejë për të ardhmen tonë. Të gjithë së bashku në mbrojtje të demokracisë, të gjithë së bashku në mbrojtje të Kushtetutës. Ju falënderit.